Kryebashkiaku i Tiranës parashikon të zhvilloj në tetor të këti viti një tender me vlerë rreth 69 milion lek të reja ose rreth 700 mijë euro me të vëshë për blerje uniformash për policinë bashkiake të Tiranës, ndërkohë që një procedur të njëjtë ka mbyllur vetëm pak muaj më parë. Tenderi i ri shoqërohet me dyshime të forta, jo vetëm se ka të njëjtin objekt, por ka edhe një fond limit gati 4 herë më të lartë se procedura para ardhëse. Më konkretisht, në nëntor të vitit 2023, Bashkia e Tiranës lidhi kontratën me vlerë 155 milion lek të vjetra me një operator ekonomik, i cili u shpall fitues në procedurën blerje uniforma dhe veshje të tjera speciale. Në dokumentat e atij tenderi konstatohet se uniformat e porositura nga Bashkia e Tiranës ishin për policinë bashkiake. Gjithashtu në specifikime teknike kuptohet se këto uniforma do të ishin si për periudhën e dimrit, ashtu edhe për periudhën e verës. Në atë tender kërkoi që policia bashkiake të furnizohej ndër të tjera me këmishë me mëng të gjata dimrore dhe me këmishë me mëng të shkurtra verore. Po ashtu Bashkia e Tiranës porositi këpucë me qafë të gjatë për periudhën e dimrit, si dhe këpucë pa qafë dhe të shteshta për stinën e verës. Këto detaje teknike tregojnë se tenderi i mbyllur në nëntor të vitit të kaluar plotësonte nevojat e policisë bashkiake si në dimër edhe në verë. Të dhënat e thesarit të shtetit tregojnë se ajo kontratë është bërë efektive pasi operatori fitues ka marrë fondet nga Bashkia e Tiranës për shërbimin e ofruar, por kur kanë kaluar rreth 9 muaj nga mbyllja e atij tenderi, Bashkia e Rion Veliajt planifikon të shpallë një tjetër procedurë tenderuese, kësaj radhe me fond limit shumë herë më të lartë dhe për të njëjtin objekt. Blerje uniforma dhe veshje të tjera speciale për policinë bashkiake. Për momentin është e paqartë për të kuptuar se pse Veliaj dhe administrata e tij kanë vendosur të dublojnë të njëjtin tender, të cilët të dy bashkërisht do të arrinin në shifrën e 850.000 eurove.